shpërndaje ndonjë shkrim islam apo ndonjë video islam. Allahu Gjeleshanu i obligon dhe i angazhon të gjithë muslimant, të gjithë ata të cilët kanë besuar drejt ashtu si që dëshiron dhe lip Allahu Gjeleshanu dhe thot Waltakum minkum umme, jedaune ile lëkajri, wa jëmurune bil ma'rufi, wa jenhaune anil munker, wa ulaike humul muflihun. Let ket, thot Allahu, dhe duhet të ket, nga mesi i juaj, një grup që urdhëran kah e mira, urdhëran për vepra të mira, dhe urdhëran që të krijen ato të mirat, dhe ndalon nga e keqja, dhe mukta janë ata të cilët kanë shpëtuar apo kanë fituar një fitore shumë të qartë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e 6 sipas hijretit ai shkroi sa shkrim dhe ja dërgoi një mbretit të Egjiptit, një tjetër mbretit të Persisë, një tjetër mbretit të Romakëve dhe kështu i thiri ato që ta pranojnë Islamin, fenë vetëm e Allahut subhanahu wa taala. Ja pra, prej umetit ton është i pari pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka dërguar shkresa islame. Por ti sot, vllai dashur, apo ti motër muslimane, e ke më kollaj. Shkrimi ka plot. Biblioteka islame ka literaturë mjaft të mirë dhe mjaft të dobishme. Por ke edhe CD-ja islame që thrasin apo bëjnë fjalë për Allahun subhanahu wa taala. Dhe lloj-lloj tema të ndryshme. A ke ndëgju pra për Hudhudin? A ish një zog i vogël? A ke ndëgju për Davetin e Hudhudit? Zogun i Sulejmanit? Apo një plumb që të qëndronte çdo herë pran Sulejmanit alayhi salam? A i gjelozoj? Për çka gjelozoj? Për hirtë Allahu Gjeleshanu, për atë se populli i Sebes po adhuron çdo gjë përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe ashtu erdhë nervos i mërzitur të Sulejmani a.s. dhe tha unë po të sjell ti lajme të sakta dhe unë posedoj në veti një dituri që ti atë dituri nuk e ke dhe i tregoj për popullin e Sebejt që gjindej në Jemen dhe ati i udhequr nga një mbretëreshe e cila quhej Belkisa dhe Sulejmani a.s. shkroi një letër në atë letër kish veç direshta dhe ato direshta sot i kemi di ajete në librin e Allahut subhanahu wa ta'ala i shkroi ato dhe tha wa innahu min Sulejman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Kjo apo kjo shkres apo kjo letër është nga Sulejmani dhe në të është bismillahirrahmanirrahim, mos e qoni kokën më lartë se unë, për arsije se unë jam musliman dhe i nështërojmë urdrave të Allahu dhe jeni mushrik, pra mos e qoni kokën lartë dhe kur të ktheheni tek unë të gjithë të vini si musliman. E mori këtë letër, ja dha Hudhudit dhe ai e mori në skepin e gojës së tij apo në krahun e tij, fluturoi dhe ja dërgoi atë letër Belkisës. Dhe kush e bëri ta? Hudhudi, një zok i cili nuk shpreson gjennet, ati do t'i thot Allahu Gjeleshanu në ditën e gjikimit, bashk me edhe kafshve tjera, shpezve tjera, kunu turaba, bëhu një dhe, Hudhudi e din se një dit dhe të bëhet dhe, por me gjithat, po bën davet, po shpërndan shkrime dhe mesaje islame, prandaj, te i kaloja Hudhudi për arsije se ti shpreson mëshiren e Allahut, dhe shpreson gjennetin, prandaj shpërndaj ndo një shkrim apo ndo një video islame. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.